Presidenti Avjosa Osmani ka thënë se presidenti Serbis Aleksandar Vučić është bos i bandave kriminale që vepron në veri të Kosovës, por si pasaj ato tashmë kanë humbur pushtetin, mbi qytetarët dhe territorin. Shumë friksime dhe dhunë, kështu që është shumë rëndësishme që policia Kosovës tani po i mbron qytetarët nga këto banda dhe ata kanë humbur pushtetin e tyre mbi territorin dhe mbi qytetarët. Kjo është çështja e parë. Së dyti sigurisht është shumë problem politik sepse Serbia ka shumë vite që përpiqet të përdorë serbët e Kosovës si pengje. Është një mendësi sa i përket shekullit të 19, kështu që tensionet në të dyja rastet në fakt krijohen vetëm nga një burim që është Serbia, sepse Vučić është bosi këtyre bandave kriminale që i financuan ata, i mbështesin politikisht, i nxisin ata, i kontrollojnë dhe së dyti Vučić është djali që po përpiqet edhe politikisht të mbajë serbët e Kosovës si pengje, duke mos lejuar që të integrohen ato që sot është sistemi më i fort kushtetues i mbrojtës së të drejtave të njeriu dhe të drejtave të pakicave në Evropë. Nuk ka kushtetut më të fort në Evropë se kushtetuta Republikës së Kosovës. Tani kur është fjala për komunitetet jo shumic, deklaroi presidenti Osmani në diskutim të këshillit për marrëdhëniet me jashtëqëndrimit në Amerikë.